Mirëmbrëma dhe mirë se vini në minutat e këtij emisioni sportiv këtu në Radio Televizionin Adrianet. Ka nisur të shtunën rrugtimin e saj Superliga për pjesën e mbetur të këtij sezoni dhe që në javën e parë të fazës së tretë nuk kanë munguar dhe rezultatet e papritura. Unë pa humbur kohë do të prezantoj të ftuarit e mbrëmjes së sotme duke filluar me gazetarin e mirënjohur Ervin Bago. Mirëmbrëma Ervin. Mirëmbrëma. Për të vazhduar me inxhinier Robert Rucin, statistikën dhe njohës mjaft i mirë i futbollit. Mirëmbrëma Robert dhe mirëseri në studio. Dhe Albano Doracin, specialist futbolli. Mirëmbrëma Albano, mirëseri në studio. Fillimisht ju njohë me rezultatet teknike të kësaj jave për të kaluar pastaj në bashkëbisedim. Kjo ja filloj me ndeshjen e parë, Vllaznia Kuksi e fituar nga Kuksianët 0-1, çka i jep mundësi Kuksit jo vetëm të kryesor, por të rrisë diferencën me ndjekësin më të afërt Partizanin. Luftëtari Partizani 2-0 ishte edhe rezultati më i papritur i kësaj jave, Teuta Tirana 1-0, Korabi Laçi 0-1, ndeshje kjo e luajtur në Elbasan Arena, dhe ndeshja tjetër Skënderbeu Flamurtari 1-0. Kryeson Kuksi me 39 pikë, e ndjekur nga Skënderbeu dhe Partizani me 35 pikë, Tirana 27 është këputur tashmë Tirana me rivalet e kreut. Luftëtari është ngjitur 25 pikë, Vllaznia 21, Teuta 19, Laçi dhe Flamurtari 17 dhe mbyll tabelën e klasifikimit skuadra e Korabit me 11 pikë. Duhet ta themi se janë shënuar pa gola, 6 gola në këtë javë, nga të cilët 4 vendasit dhe 2 miqt. Po ishin gola vendimtarë për skuadrat udhëtuese, pasi të dy rezultuan me 3 pikësha. Pra si Kuksi, ashtu dhe Laçi, nga një gol në fushat respektive, morën 3 pikëshat skuadrat e Kuksit pra dhe të Laçit. Ervin, rikthehemi në bisedën tonë, një javë që realisht nisi, do thosha, në një mënyrë të më të mirën e mundshme. U arritën disa rezultate papritura, ku e papritura më e madhe ishte humbja e Partizanit në Gjirokastër. Jo vetëm për faktin se humbi Partizani në Gjirokastër, se luftëtari realisht ka krijuar një ansambël tepër simpatik, por për faktin se vinte shumë i pompuar Partizani pas disa afrimeve në këtë merkato janari. Siç duket, rezultoi që e Kuban është i domosdoshëm për Partizanin, sepse dakord mund të humbësh, ashtu siç e thatë ju që mund të humbësh një Gjirokastër, nuk është ndonjë gjë e zakonshme, por që mos krijosh asnjë rast të rrezikshëm gjatë 90 minutave, kjo është për shumë për tu shqetësuar. Dhe Partizani për herë të parë pson dy gola. Partizani që ka pikën më të fort kanë mbrojtjen. Aty doon luftëtari gjunjëzoi Partizanin në një ndeshje pa tifoz. Dhe luftëtari jo vetëm që të themi ja hodhi qëndrimit në lidhje, sepse unë nuk shoh në një skenar që të përmbyset dhe rezultati të përmbysen rezultatet e tjera dhe ta shikojmë luftëtarin të rrezikuar andej nga ka ardhur, por luftëtari po kërcënon fort Tiranën për vendin e katërt dhe për një vend në Europë. Është një ansambël fantastik, për ne që kemi patur fatin të shikojmë dhe futbollin para viteve 90, mua më kujton shumë luftëtarin e famshëm, Kalucit, Seitit, Braun, edhe Spiro Qurit, ka qenë edhe të Bonit në organizim në mes fushë. Boni, pa tjetër. Sëpse Berti është, është mua më vjen mirë që e keftuar Bertin, Berti është enciklopedie gjallë e futbolit, dhe i kujton me nostalgjia do kora. Kemi një detaj këtu për interesant për ta kujtuar. Po me qënë se po kalujem edhe pak edhe në kujtesa në këto gjerë dhe në nostalgjë po themi. Mua Gjirokastra më pëlqeu si vjetë, gjatë gjithë, do të kaloj dhe do të lidhe me vitet 70 pastaj. Pëlqeu për një arsye sepse do ndodhi gjithmonë një herë e parë, mbas shumë vitesh. Si që ka ndodhur dhe në Angli me Leicesterin, po flasim me Kievon, Itali, me tjerë, janë ngritur nga ekipet për një herë, domethënë kanë dalë dhe kampion. Dakor, po nuk kemi ti. Edhe Gjirokastra si unë shpresoj, dhe jo ka një si thuash, një trashëgim të tillë futbolli Gjirokastrit. Ja bëri edhe stadiumi që rregulluan fushën dhe i dha një far stimuli në këtë gjë. Dhe futbolli i Gjirokastrit më kujton me vërtetë që tha Ervini, vitet 70, se është edhe futbolli i shpejtë. Do të thënë temperamentin e Gjirokastrit këtë vërtet interesant. Dhe ajo sulmi i famshëm Gjirokastrit me treshen
ishin dy treshe në Shqipërinë atë kohë, ishte treshe Dinamos me Ballgjinin për Naskën dhe Zërin Qendër. Dhe treshe Gjirokastite. Treshe Gjirokastite, Spiro Curi Majtas, Braho Djathas dhe Kallucin Qendër. Më vonë, Spiro zëvëndësohet edhe me Seitin që përmëndët, edhe u bë prap një treshe shumë e fortë. Do më rrumë, në këtë gjë nuk e shof keq, aq më tepër Gjirokastra fitoi tani, edhe nuk është fare surprizë, mund të quhet surprizë kjo që thaa që Partizani pse vetëm dy gola. Ndërkohë nuk e quhet surprizë, por pasi edhe Kuksi arriti një barazim me shumë mundime në Gjirokastër javën e fundit të fazës parë, po themi. Po, ashtu edhe ndërkohë. Jo, vetëm që arriti një barazim 2-2, por ju dhurua një penallti skandal, domthonjë që përveç kësaj tha do shkoj dhe Partizani, tha trajneri Gjoka, tha në Gjirokastër, do shkoj vetëm ne. Domthonjë ishte shumë i sigurt që do të hasë vështirësi dhe Partizani. Kështu që ndoshta nuk quhet surprizë kjo kaq. Një diçka e tillë më pëlqen këtu që është ai rjeshtimi i famshëm tash mbas tre të parave, të gjithë tjerat po ti shtojmë edhe një për statistik, po ti shtojmë përsëri 6 pikë në flamurtarit që ja kanë hequr për dënim, po e thash në kuptimin që do ishte një diferencë me nga 2 pikë, që nga 25, 23, 21, 19, 17, 10 ekipet kanë nga 2 pikë, me përsërim të Korabit që është një pikë. Dhe tre skuadrave të krijuara që janë tani shkëputje. Dhe ajo që m'pëlqen, ajo që m'pëlqen këtë trajneri Milinkovic. Dalim në njërë ke shkolla serbe e futbolit, shkolla Jugoslave e futbolit, është që është me këmë tokë, jo thot, nuk jemi për Europë. Të sigurim bjetesën, bravo, është vërtet. Më kujton në trajnerin e famshëm, sot është specialist për kanalin e parë frances të fënjishin, Giru, trajneri Orserit, që Giru edhe kur kishte siguruar Europën dhe titullin kampion, thoshte do të qëndrojmë në kategori, do në ishte shumë, do në... Dhe nga kjo anë më pëlqen, është me këmë tokë, është trajner brillant. Ka kjo një ansambl vërtet fantastik. Ndërtuajt më të mirë që kanë ardhur, pa shumë emër, nuk e di sa lek merë, nuk më intereson fare, por është vërtet, ka bërë një ekip shkëlqyer dhe kjo i bën shumë mirë futbollit shqiptar, i bën shumë mirë kategorisë superiore. Çikoje dje të shtunën, Partizanin me luftëtarin, 11 emra krejtësisht panjohur, të paktën sa i takon publicitetit tyre, se ata mund të jenë lojtarë që luajnë për vitesh futbollin shqiptar, dhe skuadrën e Partizanit me përshtim të dy mungesave që i kishte Partizani, Trashi dhe Ekuban, pjesa tjetër ishte Partizan mjafti... Po, mos harrojmë që... Nuk shfaqi asgjë. Nuk shfaqi asgjë, kjo është qetësimi. Se mund të mbashësh, po. Një skuadrë super paguar, super investuar. Mos ta vësh në vështirësi asnjëherë të vetë me portën kundërshtar, kjo është qetësim shumë i madh. Dhe ne vërtet flasim për Ekubanin që mungoi. Por nga anëtje luftarit i mungon të Devi Bregu, një emër që kushdo nga ekipet e superiores do donë të takishte në skuadrë. Pa tjetër, një lojtar shumë cilësor. Albano, Për të qëndruar bisedet po? Në lidhje me flamurtarin, përsa i përket dhe bisedet që thamë dhe dy zotërit e ndëruar, desha të shtoj që luftetari sot është një realitet në kategorinë superiore, në Super League, dhe sigurisht është skuadrë që i ka hapur probleme çdo skuadrë, pavarësisht emrit që është përballur me të. Sigurisht ata tani janë, besoj unë, janë më të qetë për arsye sepse kanë dhe pikët që e favorizojnë sigurisht qëndrimin në kategori, pavarësisht se trajneri shprehet shumë modest kur thotë që sigurojnë mbijetesën, pavarësisht se janë akoma dhe dy faza për të zhvilluar. Janë dy pikë poshtë Tiranës, Tirana thotë që unë janë për lart, ndërsa Milinkovic thot janë për mbijetes. Domethënë ka një pikërisht është po dështia s'bën kur keq. Po. Jo, sigurisht. Por do të them që është një skuadër që siç ka hapur probleme skuadrat më të do vazhdojë në të njëjtën rrugtim, kam përshtypjen. Pakën flamur luftëtari. Ervin, ditë e errët jo vetëm për Partizanin, por edhe për Tiranën, pra për dy skuadrat nga kryeqyteti. Të njëjtën gjë që bëri Partizani në Gjirokastër, 3 orë më vonë e bën Tirana në Durrës në Nikodovana. Edhe këtu gjithmonë kemi parasysh jo pse humbi Tirana, por nga mënyra se si e interpretoi ndeshjen Tirana. E shprehu edhe trajneri, ose ne do të ndjekim pak më vonë, por gjithsesi një Tiranë e shëmtuar do thojë. Tani mu më vjen mirë sepse ti e di që unë jam me origjinë nga Durrësi dhe unë e kam pikë dobët Durrësin, unë e du pa tjetër Durrësin superiore. Shpesh herë je prezent dhe në ndeshet e të udës. Absolutisht, unë e duat Durrësin, plus që kam nostalgji për ekipin e madh të Durrësit atyre të viteve, i kam shumë shokë ato,
qëndroj shumë shpejt me... Viteve 80. Viteve 80 pa. me Turlek Bellon, Lada Jazin, Niko Janin, Dim Qelen... Njër Himën. Pak për para Leshteni edhe në i tjetër. Absolutisht. Dhe Dursi u përbal me Tirana në momentin më të mirë të mundë. Tirana në një situatë më të tegje nuk ishte për të parë, për arsye se ishte e pas tërvitur, u bojkotua stërvitja... E lidh me problemet që po kalon Tirana, që me dënimin... Absolutisht. Një e para me pezullimin e stërvitjes dhe duat për mua ishte skandal, ishte një akt i turpshëm, nuk është ajo tifozeria, s'ka pun tifozi, futbolli luhet në fush. Dhe në qoftë se sot, Tirana ka vetëm një stadium, në stadium duhet luhet dhe Partizani dhe Dinamo, po tjetë dhe Dajti dhe studenti dhe gjitha, këton, pavarësisht se ligjërisht, duhet arritur një akord, sepse Tirana si është dhe me koncesion a i stadium, dhe nuk ka drejt të ndryshoj destinacionin dhe ato, por ato mund të uleshin dhe a ju arrit një mardhënje gentlemenës, qatë keqe ka të lujë Partizani? Pse duhet shkruj Partizani të lujë në Elbasan? Po që faj kanë dhe lojtare të ke fundit? E para, e dyta, u arrit një mardhënje gentlemenës, tifozët, qofë se duhet të mbështesin ekipin, do nuk, për mua ishte shumë e turshme dhe ishte skandal, një sjellje e shëmtuar, nuk është ajo mbështetja që do e kipi, pra, ishin pas tërvitje. Nga ana tjetër, penalizimi i FIFA-s që anulloi kontratën me Elis Bakan, gjitha këto sollën një mungesat që kanë, Karabeci, Muça, Kërçiku, gjitha këto sollën një Tiranë inekzistente në Durrës dhe mos harrojmë që vërtet Tirana ishte inekzistente dhe ishte një ditë shumë të errët, por kjo nuk ja zbe merita lojës së Teutës dhe fitore së Gashit. Unë e ram thonë, Gashi për mua është 2-3-4-3 njerë më të mirë shqiptar dhe po bënë një punë shumë të mirë, shumë punëtor, dhe unë kam përshtypjen, kam besimin e plotë që Dursi do ri dhe duhet ri në superiore, sepse, dëgjoj, me largimin e luftëtarit, topi është aty, po janë 4 ekipe aty. 4 ekipe. Është Vllaznia, Teuta, Flamurtari dhe Laçi. Jo, Korabin e përjashton. Po, Shtiko. Korabin e përjashton, por futbollist është shkencë eksakte. Po ngelen 4, ngelet Laçi, Teuta, Flamurtari dhe Vllaznia. Nga këto 4, ajo një kushdo jetë që do shoqërojë Korabin, dhe kushdo që tjetë ajo një, do tjetë shumë e dhimshme për futbollist shqiptar. Dhe unë preferoj dhe dua që mos jetë Dursi. Edhe unë jo, edhe unë këtë mendoj, aq më tepër që Teuta ka vjetërsi në futboll, këne, po flasim edhe anën e anës të sigurisë. Dhe vlora Flamurtarit, po jam shumë i sigurt që këto dy ekipe edhe s'është në të mirë të futbollit shqiptar, nga që janë dhe përfaqësojnë dhe qytete shumë të zhvilluara të Shqipërisë, për fat të mirë, dhe nuk diskutohet kjo punë, që duhet të jenë qëndrojnë pa Ingrënakun dhe Korabit e tjerëve. Po e diskutojmë këtë punë. Por që Durrësi e ka pasur zakon këtë gjithmonë kundër ekipeve me emër në Durrës, kanë vojtur jashtë mase dhe mund të duket e çuditshme, por mua më kujton vitin 70. Unë si Dashamir se tifoz i Partizani ishte në kulmin e tij dhe javën e fundit kampionati kishte në Durrës. Dhe më thoshte një shoku im, çfarë viti është tamam? 78 mund të jetë, se nuk jam i sigurt, por ata shfut vitin 70 në Tirana. Dhe mbaj mend tu Durrës stadiumi plot, kishin edhe nga Tirana me trena që vinin atëre komplet dhe na ka bërë një gol Dull Koçi. Në ka raf 1-0, do më thënë, dhe mi shoku im nga të smonte, për parim të artari është për të apërmëndër, këtu se është dhe i njërë dhe këtu në durës edhe ingjënjër ndërtimi, person i njërë dhe me sporti, flajt vetë flamuri, ka një doktori komptarë, se këtë tjërë. Thaj, ne atë që të fasa dhe të bëmë, thaj, do ju të shpojmë gomat, thaj, kur të vinim durës edhe u të shfrytë, thaj, për njërë. Në durës i ka qenë ekip me vërtej rezikshëm dhe i fuqishëm, ka pas traditë këtë gjë, nuk diskutohet fare. Që nga mbrojta, që me Maxhunin, që tani nga ka lënë, si këtu është ka disa vite, po me Golashin e me Leshtenin e me ka pas shumë lojtarë të mirë. Vërtet, nuk ka qenë pjesë e trofeve, po ka qenë gjithmonë të 4-5 skuadrat që... Ka në ekipet e kryqytetit, nuk kanë lënë. Është e vërtet, ka pasur shumë në vështërsi në Durrës. Ka pasur në Spallën pak më mbrapa të famshmin i cili ka qenë i tmerrshëm në qytetet e goditjes së dënimit. Ku më kujtohet mua, mi fjalë me Partizanin në Tiranë, dhe 66-ën, ju a thashë Ervinit Rukës duke ardhur,
javën e fundit të kampionatit merr vrull dhe ecën mbrapsht me hapën numëron 16 hapa se kaq e ka pas numrin 16 hapa. Ecën thoshin i kishte si penalti. Dhe merr vrull dhe shkon traversa e Partizanit, domethënë ka qenë gjyç shumë i fortë. Po që nuk duket çudi, aq më tepër që edhe Tirana kishte këto probleme tek këtë momenti dhe fillon këtu tash fillon është ana emocionale, ana psikologjike e ekipeve. Teuta tash i duhet në rit në ngritje, Tirana do ketë probleme. Atë do ta shohim pastaj, atë do ta shohim se një fitore ndoshta nuk është si thua arritur gjithçka, por gjithsesi ne le të shpresojmë si ka një përmendim Teutë, prandaj thash. Albano, përpara se dalim te kronika midis Teutës dhe Tiranës, paktën në këndvështrimin tim më duket se kjo javë foli shumë, foli për kreun, foli për mesin e art, foli edhe për fundin e renditjes. Në kuptimin që më duket se u shkëputën tre skuadrat që do të pretendojnë titullin kampion. Pra, tashmë janë përcaktuar në paktën si e mendoj unë, Partizani, Kuksi dhe Skënderbeu. Është një luftëtar, e tha dhe Ervini, që tashmë shikon për lart dhe Korabin që duket pak sa i rën. Treshja që ju thoni dhe, që mund të jetë pretendent për të fituar titullin, që duken sigur janë shkëputur, sigurisht që ndoshta janë parë dhe gjatë dy fazave të parë të kampionatit si pretendent. Ishte dhe Tirana. Pandaj thash. Edhe Tirana, unë besoj se është aty, se janë dhe dy faza për të luajtur, pra, sapo ka filluar faza e tretë, është dhe faza jo, e katërt. Jo, kjo diferencë, domethënë që kanë midis Tiranës këto skuadra, nuk e shes si problematike? Unë kam parë që se Tirana aty është. Gjatë dy fazave është një kampionat që të gjithë mund të fitojnë kundër të gjithëve, dhe kjo është lehtësisht e kuptueshme duke patur parasysh fitoren e Teutës me Tiranën, luftëtarët me Partizanin, qoftë në dy fazat e para kemi patur rezultate deri diku surprizë. Ai që mendoj unë në këtë fillim fazet e tretë, pra pas pauzës të dhjetorit, pra të dimrit, kemi 4 nga 5 sfida në tërsi, flasim kampionat, 4 nga 5 sfida që mbyllen rezultate shumë të ngushtë. Pra 1-0. Nuk besoj se do të jetë pak të nga ana e spektaklit, pra që do të ofrohet golat, siç e tha dhe ju në fillim, që janë shënuar shumë pak gola, pra rreth 6 gola. Sigurisht ardhjet e afrimet në ekipet e Superligës sigurisht do japin ato impaktin e tyre, por sigurisht kanë duan më shumë kohë sepse është një mini fazë ku skuadrat kanë pak kohë për të kolauduar dhe i duhet kohë për të përshtatur për të parë se si mund të përshtatën më mirë, pra për që të japin maksimumin në skuadrat e tyre. Për të shohim Kuksin me Vllaznit, kemi prapë Pero Peç, ai që vendos për Kuksin, që jep 3 pikë e marr në hapin e kryesuesit. Mos harrojmë Albano se Mercato vazhdon, por do të flasim pak më vonë. Duke patur parasysh që është Mercato dimri, ndoshta lojtarët cilësor janë në kontrata më të gjata dhe është pak e vështirë të gjesh lojtar të kalibrit të lartë, pra të thonë. Do ta vazhdojmë bisedën, por më parë ju ftoj të ndjekim kronikën e ndeshjes Teuta Tirana, zhvilluar të shtunën pranë stadiumit Niko Dovana, prononcimin e dy trajnerëve, Magani dhe Josa, për të rikthyer për të vazhduar bisedën në studio. Ky vit ka nisur mbar për Teutën, me një fitore të merituar ndaj Tiranës në Niko Dovana, me një gol të Ardit Hilës në pjesën e dytë. Ashtu siç u zhvillua loja, fitoria e Dursagëve mund të kishte marrë përmasa edhe më të mëdha, me disa raste të pastra goli të shpërdoruara nga vendasit, sa për dobësi nga vetë sulmi Dursag, aq dhe për merit të portierit Lika. Për ballë Teutës, Tirana shfaqi një lojë të dobët, duke mos arritur gati për asnjë moment të rrezikojë seriozisht portën dursake, të mbrojtur nga Moçka. Me gjithë e përsinë e dukshme të vendasve, pjesa e parë u mbyll pa gola. Pjesën e dytë Teuta e nis me një ritëm loje më të lartë, duke sulmuar me shumë forca. Dhe goli nuk vënon, ku Hila në kufit e zonës Bardhe Blu godet sakt në kuadrat, duke mos i lënë asnjë mundësi portierit Lika. Edhe pas golit janë sërish dursakët që luajnë më mirë dhe kërkojnë dyfishimin e rezultatit, por vendasit shpërdorojnë shumë raste. Nga ana saj Tirana përpiqet me kundërshtim të barazojë shifrat, por duket se nuk ishte në ditën e saj më të mirë. Përfundimisht Teuta mund Tiranën 1-0, duke koleksionuar dhe 3 pikët e para për këtë vit. Janë pikë qetësie dhe shpresë për dursakët për të ngjitur më tej në klasifikim. Në prononcimin pas ndeshjes, trajneri Magani e vlerëson këtë sukses një fitore me mjaft vlera, aq më tepër e arritur ndaj një skuadre si Tirana. Fitore me vlera sepse edhe për vetë pozitat që
Pra merë shumë vlera për vetë pozitët që kemi në klasifikim, por gjithashtu merë vlera edhe për se ku të morëm. Pra e morëm një skuadrë që, pavarësisht se sot ishe mungesa, është një skuadrë që unë e vlerësoj maksimalisht, sepse është një skuadrë që i hapon kujdo skuadrë. Lidhur me rastet e humbura nga lojtarët e ti, e justifikon këtë si ngërç psikologjik dhe munges besimi. Mendoj që pjesë e futbollit janë dhe rastet e humbura. Pozitive është që skuadra shkon deri te porta. Ndërsa përsa për këtë pjesës rasteve të humbura, mund të them që ishte ngërç psikologjik dhe munges besimi në momentet e veçanta, sepse po të kishim qenë më të qetë dhe mund të rezultati mendoj që mund të ishte edhe më i thellë se sa 1-0. Gjithsesi unë jam i kënaqur me impenjimin dhe seriozitetin e çunave dhe mendoj që nga ky moment do të vazhdojmë po me këto rezultate, por edhe duke pas parasysh të jemi edhe serioz në fush, të jemi me kam tok sepse jemi akoma në pozita shumë të vështira. Ndërkohë trajneri i Tiranës, Mirel Josa, u shpreh se me lojën që zhvilloi skuadra e tij nuk meritonte më shumë. Kur shikon ndeshjen dhe shikon një Teut, duke pas parasysh bilancin e rasteve që pati Teuta, normal që neve nuk e meritonim sot, sepse edhe të uda humin dhe dy rastet pas tra pjesën e parë, duke pas parasysh dhe dy rastet pjesën e dytë, por neve duhet ishim të regu shumë të kujdesëm pjesën e parë, sepse kishim 2-3 momentet të cilë mund të godisim të utën, gjë që nuk bën mirë në pasin final. Kamerati është i gjatë, po gjithësi duke se ka kryuar tashmë distancë Tirana me Kreon. Po, normal, me Kreon nuk kemi kryu distancë, ne do të shovim thash dhe njërë tjetër me gjithë problemet që kemi pas, sepse ju e dini shumë mirë që kemi pas disa probleme, jo problemet e javës fundit, por problemet duke fillu që nga faza paraditore, duke fillu që nga pjesmarja e lojtarëve në fazë paraditore, duke fillu që nga problemi fundit që në ndodhi me punën e mos afrimit, mos lejimit të afrimit të lojtarëve, pa jo vetëm të lisit, dhe mund të ishte dhe nëj lojtarë tjetër që mund të vinte, pra blokimin e mërkatos, kjo është i gjë që ne kemi ngelur cilësisht po në atë formë që ishim në dy fazat e para, do të shohim, do të përmirësohemi shumë më tepër nga gjendja fizike dhe nga mentaliteti i lojës që ne bëjmë. Në javën e ardhshme të utën e presin dy sfida të rëndësishme, fillimisht ndaj Vllaznisë për kup dhe më pas ndaj Kuksit në kampionat. Jemi rikthyer në studio, kemi ndjekur pra kronikën e ndeshjes Teuta Tirana. Ervin, siç e ndoqëm dhe nga prononcimi i dy trajnerëve, por marrim fillimisht Maganin, jo vetëm ai që sigurisht vlerëson fitoren dhe tre pikët e marra ndaj Tiranës, por i pyetur për rastet e humbura, pasi Teuta shpërdoroi shumë në ndeshjen me Tiranën, nuk shprehu në shqetësim të veçantë, tha që siç e ndoqëm, ishte një ngërç psikologjik dhe një mungesë besimi që shprehu besimin se do të kalojë. Je i këtij mendimi? Jo, unë jam i mendimit që vërtet janë shqetësuese kur humben shumë raste sepse futbolli është i tillë që një ekip edhe inerzistent mund të jetë me një goditje mund të barazojë dhe kështu që unë kam përshtypjen që megjithëse ai e di më mirë grupin e tij, ato gjithë sigurisht. Ëh, kështu që këtu derisa përderisa e vlerëson, unë gjithmonë domun ka përshtypjes që Durrësi fazën finalizuese duhet ta ketë më të fortë. Ka lojtar shumë mirë, ka Ribajn. Mua pëlqen shumë, domun është një lojtar cilin unë e vlerësoj shumë. Ribajn tashi me ardhjen e Progni vërtet është pas stërvitje, por nuk e di deri në çfarë niveli do të shkojë, do të rritet. Siç e tha Albano që Janari, Mercato Janari dhe Shqiri Kejer, Mercato Janari nuk gjenë do të futbolist cilësore, është dhe pak, Mercato Janari dhe i tani në letër të pakëtën, si Mercato Vere në është Cektovici, që ka marë Partizani, po nuk e dim në letër të flasën, po nuk e dim se si do tjetë në... Dje nuk të regojë gjë. Dje nuk të regojë gjë, e tharë, o ndeshja parë, harmonizimi me grupin, ka shumë... Bile për të mbërë si bashkëbizetim, bile me unë jap të drejtë, ka që edhe kam luajtur pak futboll edhe vetë kështu dhe është fillimi gjithmonë i kampionatit, gjithmonë pas fazës së parë, gjithmonë pushimi i dimrit, po themi diçka, jep këtë pasigurinë, pasigurinë fundfare. Rëndësia që ekipi krijon raste. Dhe gjë më e madhe do të ishte të bësh gol. Ato tha që rëndësia që ekipi del para portës. Tokë foli realitetin, se zakonisht trajnerët thonë dhe përveç kësaj Magani ka pasur një favor tjetër që ka qenë trajneri i Tiranës, i ka njohur temperamentin e lojtarëve, përveç atyre që thamë defekteve të Tiranës.
Dhe ai është tamam trajner për ekipet shqiptare, për vendimin, për mentalitetin e shqiptarit. Dhe mund të bëj edhe një analogji, nga që tham një analogji edhe me trajnerët e huaj, mund duket si një miksim ndërmjet Trapattonit dhe Mazzones në Itali, që i njeh shumë mirë temperamentin italian dhe i bën të japin maksimumin që mund të marrin nga një ekip. Edhe ai sikur po e arrin këtë gjë pas pas. Po, ka bërë një punë mirë edhe para 2 vitesh tek Teuta kur ishte herën e parë, domethënë arriti me një grup jo me emra cilësor, arriti Kupat e Europës. Dhe jo nëpërmjet kupës, siç mendoi. Albano do shumë. Është normal. Kur i vati me Florën me priste ta merrte prapë. Ashtu ndoshta e thamë edhe në fillim është çështje fati, ndoshta me Florën nuk shkon punët ashtu siç mendonte Magani, ndoshta edhe pse jo edhe drejtuesit e vet flamurtarit, se s'kan interes të mos shkojë mirë punët e një ekipi. Albano, duke marrë shkas edhe nga ajo çka pam në ndeshjen Teuta Tirana, sigurisht një lojë e dobët e Tiranës, një e përsi e Teutës, rastet humbura dhe Magani normalisht nuk e ka problem të pjesë, por ajo që do thoja unë është që tre pikë ndaj Tiranës në një skuadre deri para dy javësh pretendente bashkë me tre skuadrat e tjera, ndoshta i jep një moral më shumë Teutës në vazhdimsi. Atëherë, së pari unë qëndroj në një linjë me Maganin kur thotë që e rëndësishme është që të krijojmë raste të rrezikshme për të shënuar. E them këtë ndoshta sepse duke qenë vetë trajner dhe unë dua që skuadra ime normalisht të krijojë shumë raste, pastaj pjesa finalizuese është edhe pak individuale, domethënë pjesa ku në vërtet finalizohet. Kjo është nga ana teknike, pastaj nga ana për sa i përket rezultatit sigurisht që qëllimi kryesor është të shënohet. Unë besoj që unë kam thënë më përpara, momenti që erdhi Magani sigurisht të gjithë prisnim atë ndryshimin e madh, pra nga rezultatet e fillim të sezonit që nuk ishin ato që u prisnim për Teutën, të vinin rezultatet pozitive, por nuk erdhën. Dhe unë gjithmonë kam thënë sepse se edhe Maganit sigurisht i duhet kohë. Ndoshta pauza e dimrit i ka bërë mirë skuadrës për të përmirësuar në ato reparte ku mund të kishte defekt apo probleme. Dhe besoj që Teuta ashtu siç luajti me diçan po themi me Tiranën, që rrezikoi shumë, pavarësisht se Tirana vinte me mungesa ndoshta dhe me probleme, po tani ky është futbolli, pra 90 minutat, e rëndësishme është që Teuta dominoi deri diku takimin dhe krijoi shumë raste për të shënuar. Si shikon merkaton e Teutës? Paktën deri tani. Merkato e Teutës është dhe diku është ofruar një emër me shumë eksperiencë pranë Teutës, siç është Progni. Po. Ai vjen pas një eksperiencë në Premier Ligën e Azerbajxhanit, mos gabon. Po. Sigurisht edhe aty pavarësisht se u aktivizua pak në pjesën e dytë, domethënë, po, me Teutën. Sigurisht eksperienca që ka mbi shpatulla kanë përshtypjen që do të japi një sigurisht do ta ndihmoj Teutën. Kjo është e thënë më tërësi. Këshefër repartin, Albano, për të mbyllur këtë pjesë, këshefër repartin më të konsoliduar të Teutës, nuk marë shkas vetëm nga ndeshe e parë, po nga gjithë shka që kemi ndjekur dhe i tani? Më i konsoliduar. Normalisht, nëse ka në i dalim, në më thëmë qësës... Për mendimin tim, ekipi kemi funksionon në tërësi, por që ka më shumë, ndoshtë diçka më mirë, është reparti mes fushës, kam përshtypjen unë. U duke dhe Markovic e vlerësoj Magani në minutat e... A ju aktivizua gjithë një ndeshë, por mbylli shumë hapësira. U duke se do tjetë një pike fort për Teutën. Faktën, sinjalet e para u dhanë, se që do vazhdojnë... Ashtu si që thonë dhe më përpara, pikrisht një ndërhyrje që Magani kështë kërkuar dhe në repartin e mbrojtjes. Pikrisht Markovic ndoshtë plëtson në dëshiren e trajnerit. Ervin, Josa e pranon thjeshtësisht humbin e skuadrës e ti dhe tha që normalisht para i sa dham ne nuk meritonim asgjë më shumë. E lidhi sigurisht drejt për drejt me problemet që ka Tirana. A mendon se Josa tashmë fillon një malore për Josën, do thoja? Pa tjetër, sepse... Apo s'duhet të dramatizojmë, do shta një humbje... Jo, për vetë problemet që ka Tirana, Tiranës duhet i kthehen tifozët,
është pasur mus, Baka i shkoi në Shkodër. Edhe më keq që nuk bën dot më Mercator për shkak të blokimit nga FIFA. Për shkak të blokimit. E preku dhe Josa, shikoi si problem të madh bile. Tirana edhe këtë vit më duket se do shkoj pa Europë, unë nuk ja uroj, po. Dhe Polani çik haqet e Dajës, domos, sepse Daja u shkarkua në mënyrë të pa drejt, po ishte shumë mirë, ishte një projekt dy vjeçar. Sa po kishë nisur? Ndërprem në mes, hoqën një trajner shumë të mirë, për marrë një trajner shumë të mirë, por nuk ishte pse, kështu që me sa duhet fati i Skënderbeut. Robert, si shikon Tiranën, po në gjithë një malore Tirana, duke i parë problemet në kompleks, sigurisht jo vetëm nga humbja ndurës. Ashtu është. Thjesht eksperienca e gjithë viteve që kemi parë futboll të këtyre ekipeve, ndodh gjithmonë kjo punë. Po të domën, dhe jam shumë i sigurt që do të ketë një malore shumë fort Tirana tani. Bile ka pasur edhe kur ka pasur lojtar me emër, zakonisht jo vetëm Tirana, por edhe Partizanin, kujtohen ato vite që humbte një ndeshje, humbsin 3-4 rjeshtë ndeshje rjesht. Pastaj duhet thyer kjo punë. Domën ana psikologjike ka të bëjë shumë në futboll. Se futbolli është një kolektive, do të krijojnë shumë gjëra, shumë aq më tepër që ka dhe probleme tifozët, të cilët domun nuk e di, ata mund të kenë frikë të tesin dhe rrugëve, se dalin tifozë që s'kan asnjë lloj, se fjala tifozë vjen nga Ledinisha tifo, do thotë ismur. Domthon, ti pranon të luajë ekipin dhe do, po mjafton fitoj. Aq më mirë po fitoj edhe me lojë të bukur, themi. Por që shumë e keq në këtë moment edhe është në vend të ndihmohet nga. Prandaj këta kanë filluar të bëjnë dhe kërkesë ke tifozët. Kjo është më e keqja e Tiranës. Edhe dje në Durrës, në të shtunën në Durrës nuk u ndoq nga tifozët. Bile ke zona e tifozëve ishin komplet policia, organet e rendit dhe duke si diçka si me qenë gjendje lufte, nuk mu duk diçka pozitive për futbollin. Dhe kjo është pikë dobë se Tirana ka pasur shumë tifozdik shumë të bukur përpara, kur kanë qenë këto diskutime Tirana Partizani, Dinamo, Vllaznia etj etj. Por duke bërë një qytet kozmopolit, duke ardhur nga gjithë anët e Shqipërisë, Tirana ka shtuar shumë të ardhurit, të cilët kanë drejtë tyre të bëhen edhe tifozë me Tiranën, me Partizanin, me Dinamo, me këto që janë. Dhe kështu që nuk është baza e parë e tifozave të ndershëm, po themi, domun që mendoni çdo gjë tamam për ekipin dhe u dilshin lotët kur mund psonin në gol edhe kundërta, edhe nga gëzimi edhe nga. Do thotë tani Tirana ka tifozët, po themi, ndoshta një epitet jo kështu, i ka amator një pjesë të tifozëve, jo të gjithë. Ka një tip. Te Brezion do të mund të jetë, mund të jetë tifoz më kështu, po domun kjo është edhe e keqe. Do duhet punuar me të gjithë. Ai reagim realisht e preku Dervini ishte vërtet jo shumë i pavend. Kritikisht i pavend. Se duhet të jesh i Zotit fitosh në fushë lojës, nuk ka të bëj tash po e bllokojnë Partizanin me tifozë që do mbasi Partizani. Ti shikoj lojën tënde, bëj lojën tënde dhe aq më tepër edhe nga ana ekonomike mund të kenë probleme, siç dëgjohet tek tu. Kështu që favori do kishte edhe nga ana ekonomike. Pa diskutim, pa diskutim. Edhe kështu që. Alpana po ka, nëse mund të shtoj diçka në lidhje me këtë problemin kompleks të Tiranës, ndoshta edhe me tifozët. Un jam absolutisht kundër sjelljes së tifozëve për të mos lejuar stërvitjen e Tiranës. Është një sjellje vërtet amatore, sepse normalisht tifozët ne nuk duhet bijem pre, domethënë futbolli nuk duhet bije pre, domethënë e një grupi tifozësh që ta cënojnë pra të futbollin. Disa javë më parë, nëse ju kujtohet, presidenti i federatës organizoi një tryezë pikërisht për sjelljen e tifozëve nëpër stadiume, dhe normalisht për ta modernizuar, për të sjellë sa më shumë femër në stadium. Pra, domethënë, kjo ishte një kompleks sjellja e tifozëve. Pikërisht dhe kjo është sjellja e tifozëve që nuk duhet të ndolte aq më tepër një klub si Tirana. Unë mendoj, ajo që ka i tremë ndoshta tifozët e Tiranës është se mos Partizani del kampion dhe i bie që të festojë titullin pikërisht në stadiumin e Tiranës. Dhe ata nuk mundat dorni ndot pikërisht prandaj në Tiranës. Mendoj se janë kundër. Janë kundër. Albano, po nga ana teknike, si e PTU-n? Pra me ardhjet e reja u vendosën aty ku duheshin dhe a mendon se pikërisht të tre lojtarët e aktivizuar që kanë ardhur këtë merkato janari tek TUTA arritën të patur edhe nga historiku i tyre i aktivizimit në skuadra të tjera arritën të merrin maksimumin këtyre. Atëherë, siç e tha edhe siç edhe Magani ishte i kënaqur nga Markovic sepse ai e filloi titullar ndeshjen me Tiranën, sepse Progni, siç e tham, hyri, do të thonë u hyri më vonë. Vendosen mbrojtje. Mirë, unë pash skuadrën të mirë organizuar,
të mirë vendosur, unë kam besim ke zgjedhje dhe vendosjet e trajnerit Magani. Sigurisht loja ishte dominuese nga ana e Teutës, krijoi raste siç e tham dhe për mendimin tim Teuta e interpretoi mirë lojën. Jo për diskutuar këtu për saksim, jo për të diskutuar zgjedhjet e Maganit, aq më tepër që Teuta fitoi. Por më tepër për të marrë një mendim lidhur me atë vendosje që kishte Teuta dhe me lojtarët që u aktivizuan, a u arrit maksimumi i grupit, pra u krye ai kompaktësim, do thoja. Shiko, sepse Magani këtu e ka dhe sekretin e forcës së Teutës, pikërisht te ky harmonizimi i grupit, se emra cilësor nuk është se ka Teuta. Atëherë, për sa i përket harmonizimit, i dha shenjat e para dje këtu ishte. Për mendimin tim po. Por për sa i përket harmonizimit grupit, përshtatjes grupit, është diçka që vazhdon në një rend progresiv, kështu që janë javët në vazhdim që e tregojnë akoma dhe më shumë, pra pikërisht te pjesë që po thoni unë, pa të mirë organizuar skuadrën në tërësi flas. Ervin, jeni dashamirë, do thoja, edhe i futbollit korçar dhe i Skënderbeut në përgjithësi, do të thonë, sidomos këto kohët ku Skënderbeu po dominon. I gjithë futbollit shqiptar. I gjithë futbollit shqiptar. Absolutisht. Unë jam Derës, unë e ndjek kategorinë superiore, kategorinë e parë, kategorinë e dytë, kategorinë e tretë. Po ke ndjekur shumë ndeshjet e Skënderbeut. Nuk po them ashtu rastis, do, nuk është se do. Si të duket? Nuk dua të etiketojmë si. Po ka dhe kushte më të mira në Korçë, si do të them. Jo, ashtu ka dhe kur do më të tepër Korçë. Korça si Paris i vogël, e kupton? Do, shko dhe për qefi çiko. Na pëlqen të shkojmë në Korçë. Ndjekur është normale. Por duke qenë se e keni ndjekur në shumë takime me Skënderbeun, si e shikon rikthimin ardhjën e Dajës tek Skënderbeu me gjithë ato probleme që kaloi në javët e fundit Skënderbeu me Agostinini? Jo, unë e kam thën publikisht, e kam thën që në kryet herës që sa më shpejt titi Agostinelli, aq më mirë do jetë për Skënderbeu, patën me aq sa e njoh unë futbollin në mënyrë krejt modeste, duhet marrë përsipër. Dhe kam thënë që në qofë se Skënderbeu do të merrte një trajner shqiptar, trajner më të mirë se Daja, nuk mund. Në aktivitet nuk ka. Jo se Daja është trajneri më i mirë shqiptar, janë 2-3, po trajner të lirë më të mirë shqiptar nuk ishte dhe, shumë dovi, mori dalë. Dhe ishte një fitore shumë e vështirë, e dhimshme, por kjo erdhi nga fakti që Vlora më pëlqeu shumë. Vlora i hapi shumë punë Korçës. I hapi shumë punë dhe biles rastet, 2-3 rastet më të pastra i pati Vlora, goditi dhe traversën. Unë kam përshtyrjen që Daja i ka futur një frym të re, dhe kam përshtyrjen që me Dajën, Skënderbeu do të shpallet për 7 radha si kampion. Ky është mendimi im. Është ende shumë shpejt. Unë shoh që do të jetë një luftë e ashpër deri në fund ndërmjet Partizanit dhe Skënderbeu. Nuk e shoh Kuksin ta mbaj ritmin. Kuksi këtë ritëm ka pas gjithmonë, po ti referohemi 2-3 viteve të fundit. Nuk ka qenë në këto nivele realisht. Ka qenë dhe me pikë më shumë se ç'është tani, para 2 vjetësh. Kuksi ka problem që unë shkëputur, ka qenë shkëputur më shumë se ç'është tani. Ka qenë më shumë para 2 vjetësh, po ta mbash më. Megjithatë, nuk e di a do ta mbaj ritmin, unë kam përshtypjen që jo. Skënderbeu ka bërë një afrim shumë të mirë që dje luajti disa minuta dhe u pa që ishte shumë cilësor. Rumuni Kornel Predescu. Predescu, po. Është rikthyer plaku dhe unë kam përshtypjen që plaku do të ishte takimi i parë, do të jetë mirë. Dhe me ardhin e Dajës do të ringjallet dhe fukuj. I përrejthem këto pika shumë të forta. Ujë në gjithë e Agostinelin. Dëgjo, dhe po ta marrim, Skënderbeu ka absolutisht ekipin më të mirë, por kush është zotësia një trajneri? Zotësia një trajneri në futbol është që ti marrësh më të mirë në çdo individi që kërën dispozicion. Këta Agostinelin nuk e bëri, dhe unë kam përshtypjen që Daja dita bëjë shumë mirë.
Pastaj krahasuar ndoshta edhe me 2-3 njerëz të tjerë, me Gjokun dhe me Starovën. Nuk ka, dëgjoj, është investuar shumë tek Partizani realisht. E lëm pjesën se si humbi me luftëtarin, ndoshta mund të ketë qenë dhe rastësi. Unë thash, unë shikoj një luftë dyshe deri në fund. Ndërmjet Skënderbeut dhe Partizanit, po. Kto shof kjo luftën për titull. Pastaj koha do ta tregoj se kush dhe fitoft më i mirë. Robert, si shikon? Unë deri para kësaj jave, javës së parë, do isha komplet 100% dhe me mendimin e Ervinit, domethënë Partizan dhe Korç. Ndoshta kjo javë fillon të mendosh se pak ndryshe. Jo vetëm për fitoren e Kuksit, se Kuksi edhe meritoi fitoren diçka. Po e kam dhe me Korçën. E meritoi diçka, domethënë. Vllaznia nuk meritonte të humbte. Mirë. Sepse krijoi dy të raste të pastra. Po bëri futboll, nuk është se unë e kam këtu që Korça, siç e tham, Korça nuk tregoi edhe dje superioritet me flamurtarin. Dhe po të përmendim edhe muhabetin e trajnerëve, edhe unë kam respekt për Ilir Dajën, por mendoj që mund të jetë në ngritje edhe me Zani i Vlorës, i cili ka marrë dhe jashtë për trajner, domthonë, por njëkohësisht po krijon dhe ai më tepër dje pas ka parë Ervinin, deshën se kam parë, ka luajtur shumë mirë. Pëlqeu shumë, po. Fal, me 5 mungesa. Dhe me mungesat shumë. Me 5 mungesat forta Vlora. Kështu që neve Vlora, unë për mendimin tim, prandaj përmenda edhe 6% të hapshëm. Rezultati ta jep që pasaqen e vështirë, po unë prandaj mendoj që pa live, ndoshta ne jep një panoramë më të. Pëlqeu shumë Vlora. Prandaj mendoj që Vlora s'do të problemi, themun, do të ai që do i shpëtoj patjetër fundit, duke menduar edhe ato 6 pikësin që nga ana praktika e ka marr, tregon që ka pas nivel aq sa për të shku dhe me 23 pikë. Plus më lart, po. Plus se ky mohabet tjetër dje me Korçën, ai bëri futboll, po mund 1-0 s'ka të bëj. Duke parë këto gjëra dhe Partizani duke parë që nuk bëri fare futboll dje me Gjirokastër, po i shtoi edhe një përqindje të vogël te Kuksit. Më tepër për atë entuziazmin e presidencës e këtyre tjerë, por Kuksi ka problem kryesor që nuk fiton jashtë. Ndan mendimin me Ervinin që Kuksi ndoshta është diçka më poshtë se Partizani. Patjetër si niveli ekipi. Si niveli ekipi, absolutisht po. Bile Korça, po të bëjmë një analogji që ndoshta nuk shkon kështu, po themi. Po ndoshta Korça ka është tipi i Barcelonës që ka bazën lojën futbollin. Edhe kur luante vjet e mbaj mend me Tiranë, kur u inauguruar stadiumi Selman Stërmasi, ka bërë një futboll shumë të bukur. Jashtë masave pasime të sakta, loja që ka pas bërë Dinamo, lojën toksore pe pasime të bukura në ato vite. Edhe kështu që Korça e ka bazën. Këtë lojë bën Daja, lojën toksore. Edhe Daja e bën. E bën. Plus ka këtë Kristi Vangjelin që pas që ka kaluar moshën, po është një nga lojtarët më profesionistë që mund të kem parë. Një që i bën Ysmetin çdo topi dhe sigurim rrojtë katër radhashin që është pa diskutim mbi mesatarin në zonë ndeshje, nuk asnjëherë nuk luan dobët ai lojtar. Po janë lojtarë, mund të them, më profesionistë sa të tjerë, lojtarët e Korçës. Plusja ne e pam dje, për shembull, trajneri çfarë bën? Trajneri shikon deri në minutë 60 e pa që nuk po çante. Bëri dy ndryme. E kupton? Agostinelli nuk dinte të ndronte. E kupton? Do të thonë i besonte verbrisht, i besonte në thojza Budalliku të vet deri në fund. Po mirë, nuk të ezi dhe imë nuk gjashe. Ndro, pëse ti ka dhënë mundësit regulore futbolit i bësh 3 ndrime. A i bëndë ndrime të minut 83-84. A i që bëndë ndrime të regon që ka dhe kapacitet, me ndonë dhe një variant tjetër loja. Dhe Koçingu shumë i bukur i Dajës. E pa që nuk po e se pa. Qarë bëri? Krosimet e Skënderbeut nuk ishin fort mira, sepse ato qëndra e mbrojtjes së flamurtarit ishte shumë e lartë. Çfarë bëri? Para se të goditej dënimit, që solli golin, ndrim, futi Osmanin. Lojtari më i lartë i Vlorës shkoi të mbulonte Osmanin. Dhe doli Jashanica. Ky është Koçing perfekt. E vëmë. Kështu që unë kam shumë besim këtë Daja, por edhe një herë, se mos thot që kur them do të shikoj Partizanin, mos në kuptohet që kam një gjën me Kuksin. Absolutisht. Kuksi po bën një punë mrekullueshme. Mos harrojmë që bashkë me Celticun është skuadra që s'është mundur. Bashkë me Celticun janë dy skuadrat që nuk janë mundur ende në Europë. Po, është vërtet. Berdi Qeshtë. Varet nga sistemi referimi që merr. Mirë, dakor, s'ka gjë. Por thash një herë, dhe Gjoka vërtet nuk ka atë. Po mos harrojmë që Gjoka ka 17 vjet në profesion. Vërtet nuk është në nivellet e Dajës për mua dhe të Starovës. Po, është studiuar, bravo, dhe bën një punë shumë mirë. Trajner me kulturë. Dhe thashë një herë, në fund fundit, për ne kjo është, do të thonë, fitoft më i miri. Fitoft më i miri e shprehet edhe pak më parë. Albano, si e shikon Kreun Albano midis këtyre skuadrave që po rivalizojnë fort?
Kuksi, a është skuadra që do të mbajë këtë ritëm? Nga ajo që shohim deri tani. Atëherë, mes sa kam parë në dy fazat e para, Kuksi duket një skuadër që vuan pak në mbajtjen e ritmit, pra në rrugën për titull. Bën rezultate shumë të mira dhe shkon që gjen përballë skuadra që ndoshta nuk mendohet se mund t'i marrin pikë, por qëllon që i marrin pikë Kuksit. Me sa kujtohet, skuadra kalon kështu, kalon me Korabin dhe me luftëtarin në ndeshjen e fundit fazës, pjesa tjetër ka qenë shumë i saktë. Sigurisht ka qenë pozitive, se jo më kot është në krye të renditjes. Por Partizani dhe Skënderbeu janë aty. Unë e shikoj Skënderbeun sikur ka marrë frymë, pra me ardhen e trajnerit Daja. Jo vetëm sa i përket lojës, por kam përshtypjen edhe nga ana psikologjike. Partizani mbetet aty ashtu pragmatist, siç besoj se kam parë edhe dy fazat e tjera për të marrë rezultatin, pragmatist për të arritur rezultatin që kërkon. Do të jetë një luftë e fortë, nuk mund parashikoj dot se kush mund të jetë kampioni, por do kemi ndeshje të bukura kur të kemi përballet midis dyre tre ekipeve kryesuese. Ervin, vazhdon në Superliga, vuan një fenomen negativ, do thoja, mungesën e golave, pra prodhon shumë pak. Jo vetëm duke marrë shkast nga java e fundit, që u realizuan gjithse 6 gola, por në tërsi, në përgjithsi, Superliga e këti sezoni prodhon shumë pak. Nga vjen kjo, ndoshta mungon cilësia, nuk e di, si e gjykonte? Mungon cilësia, absolutisht po, kampionati shqiptar, për një niveli dhe shumë për dëshiruar. Por mungesa shënimi të gola ka ndryshuar në gjë në mentalitet? Jo, luen shumë gjëra në mes dhe ekipet në radhë parë duan mos humbin. Është një mentalitet si që ka trajneri kombëtarës dhe Bjazi. Futet për të mos humbur, pastaj çon dali, çon dali. Kështu që dhe këto ka shumë faktor në lojë, plus që ne kemi ca president që nuk të falin, domethënë, ja ti do të shikosh nëse Gjoka humb një ndeshje, dy ndeshje, ai ka për ta hiq, pavarësisht se Gjoka ka bërë punë shumë të mirë, kupton? Kështu që je gjithmonë në presionin e mos duruar. Je gjithmonë në presionin e rezultatit dhe kjo, pse luftëtari po na kënaq? Se luftëtari s'është presion. Është vërtet. Luftëtari tash e shpëtoi rënje nga kategoria dhe tash po i doli Europa mirë dhe lunaj. Kupton? Plus nuk ka sulmues, nuk jet peç. Një mosh 36. Po, të diskutojmë. Ti je lojtar më i mirë? Ti je sulmues më i mirë, kjo tregon që nuk ka nivel. Sulmues është edhe lojtar, është shumë ulët, do të na vjen keq për këtë gjë. Albano, si shef të shtërpsi golash në përgjithësi? Është ajo që tha dhe me këndoshtimin tënd. Që skuadrat janë aq pragmatiste sa mendojnë vetëm të mos humbin, të mos psojnë. Dhe kjo normalisht sjell pak këtë mungesë golash. Po duke patur parasysh edhe nëse dëhym teknikisht për të kuptuar pikrisht faza sulmuese është ajo që është më e vështira pra për të realizuar. Mendoj që skuadrat pikrisht në këtë drejtim duhet të flasin tërësi, skuadrat në këtë drejtim duhet të zhbllokohen pak nga ky mentalitet për të shënuar më shumë. A ky është mendimi im? Ja, merdhi një mesazh thot nga një tifoz i zjarrit i Durrësit, thot komplimente për Rucin, thot që na solli kohët e bukura të lokomotivës asaj kohe. Faleminderit. Pra ndiqesh edhe, don? Faleminderit. Ajo kohë e lavdishme është meqense e përmendi Ervini, Robert, çfarë detaj mund të na sjellësh pak nga ajo jo durësi për lokomotiva e viteve 70-80. A keni një detaj interesant për ta si edhe për ta pse jo për ta paralelizu me Teutën e sotshme? Ka një paralele? Unë, jo, nuk mu them, do më lokomotiva gjithon ka qenë ekip i mirë, po? Pak mbi mesataren në ekipet tona, se mos të arrojmë se ndonë se ne kemi dyuar shumë Vllaznia, po Vllaznia ka qenë një periudë në vitet 60, se kemi qikë të hershëm ne, ka qenë vetëm Partizan Dinamo, ushtohet Tirana, ka qenë dhe Besa Kavajës ekipi më i forset, Durrësi edhe se Shkodra. Në klasifikim, po të shikosh, ka qenë kampionati me 12 skuadra, dhe e para fundit ka qenë Flamurtari, dhe e fundit ka qenë Korabi Peshkopis në vitet 61-62. Ka qenë me 12, dhe ndërkohë Durrësi ishe i gjashti, ke i pesa, ke i gjashta, po ka pas futbol, ka qenë afër Tiranës, lojtarët e Dinamos edhe
Partizanit shkonin, i merrte edhe Durrësit disa që linin. Do ishte ka qenë edhe kjo, por Bespalla ka qenë me Dinamon, me Partizanin, përfundoi me Durrësin. U ka qenë lojtarët nga më të cilësorët. Pavarësisht për ardhen e ka nga Bielorusia, është Bespallov. Po dakor, po ai Durrësak ishte. Durrësak, po patjetër. Patjetër Durrësak se kanë si sa vit ku ke jetuar në rastin e Haxhi Ballgjinit dhe Shqyri Ballgjinit. Po. Po tani Shqyri Ballgjini dhe Haxhi Ballgjini dy vëllezër po prapa ai Hima, ka qenë lojtar shumë i fuqishëm, absolutisht në krahun e majt. Dhe kur i shikoj këta i shikoj edhe në plazh, ke breshka që po themi mund t'ja kujtojmë për kështu. Kur luaj futboll ver 4 me 4 aty ishte domthonë ishte kaq futboll i fortë, kaq që lutej Hima, Niko Jani, Mbrojtësi i Majt, po që me Durrësin, lojtar me shumë emër, lojtar punëtor. Më kujtoj një Filip Lam, vetëm që Filip Lam ka luajtur Karadjaf po tërë sa këtu, ky Niko Jani Durrësit. Ndoshta i pëlqen edhe të tjerëve. Po them Dullkoçi na e Brigoni, po ka qenë edhe i Toçi, Kristaj Toçi Mbrojtësi i Djathtë ka qenë shumë lojtar i mirë. Gimçela. Po Gimçela, kapitani, ka qenë çdorbek, ka qenë lojtar shumë i mirë kapitani. Kapitani, po. Po ka Dull kapitani. Likmeta e tjerë, kanë pas lojtar, po Leshteni ka qenë lojtar nga ta, e mori dhe kontare me Rumanin, kujtoj 71-shin u fut në kontare, kishe shumë vështirë të qaj e ko lojtar dhe Dinamos e Partizanit. Kjo luan të Zega, Pano, Janku për Naska, futi edhe tut Leshteni aty, në atë lojë. Tut Leshteni dhe mërte dhe kavaje për kupat e Balkan, kupën e kupave të Europës, me Fremata Magerin, me Hiberniansin, me këta e mërte si lojtar në atë moment për forësim. Kime në rastin e Turek Belos me Flamurtarin. Portieri. Portierin e... Po, që lutë me Barcelonën. Po, që lutë me Barcelonën. Po, jo, ka pas disa Durrës, ka pas Durrës. Huazonin dhe Durrësi, këshu, huazonin. Po, kur vinde puna për në i lojtarë cilësor, pak të në ekipet e Tiranës. Po, Lada Jazi. Po, Lada Jazi ka qenë portieri i shkëndis, i skuadrës Spartë shkëndis. Bashkë me Arjan Hoxhën. Lada Jazi i la stafetën, Turek Bello dhe Turek Bello dhe Maliqati. Ka qenë pas ta edhe Lek Bello, të dy domën, po ka qenë portier me shkollë, se i bëri Zyber Konzin me Shkëndijën, domon tamam për smari. Bulku, një sulmues i djathtë nga më të mirët që kemi pas ne këtu. Ka qenë po prap me, kështu ka luajtur me Durrësin pastaj më mbrapa me sa mbaj mundun. Skuadra simpatike realisht Lokomotiva e atyre viteve, por larg trofeve, gjithmonë kështu ka qenë domon. Skuadër që nxirrte probleme me kryesisht skuadrën e Durrësit. Do të finalet Kupës së Republikës me Labinotin. Edhe ka fituar Labinoti finalen e Kupës së Republikës. Por që kishte ekip shumë mirë Durrësi, atko ngrit, po edhe Labinoti kishte ekip mirë me ata vëllezërit Gjika, po themi kështu me fjalë, me Gjika dhe Bitër Gjika. Jo, ndoshta Gjika ka qenë një hap Gjika pa mbrapa. Pa mbrapa, kohë e 80. Veri Bërshimi e këta të tjerë. Ja, dhe pastaj ky Durrësi i madh nuk mori kampionatin, mori pastaj kur në 93-94. Në 94? Po, po, 94. Po siç e mori edhe Flamurtari në një vit gjithsej. 91-shin. Ti Flamurtari ishte një ekip shumë mirë në kohën me Barcelonën me këto të tjerë, por ja merrte Tirana me një më tepër do të them. Po. Nuk e di për Durrësin çfarë mund t'i them Durrësit që ti Maxhunin, po ka qenë i vjetër Maxhunin, e mbaj Maxhunin është një hap përpara, normalisht. Ervin, për ta mbyllur këtë pjesë të Superligës, Laçi duket se po ringrihet, ka ndryruar edhe stafin teknik, është një emër tjetër tashmë në kryet e Laçit, por ka risjell disa emra që e njohin mjaft mirë ambientin laçian, si Sergjini, e disa të tjerë. Vucaj. Ancinika, mendon se edhe Laçi është një skuadër e cila do njohë rritje? Është aty në skuadër që do të luftoj për mbijetesë, nuk diskutohet, po... Sinela një kavajs në kryet Laçit, dhe po një kavajs e nderojtje, Lushtja, që bëj golin. U tregua i fuqishëm pash klaska në këto merkato dimri. Qërëdet. Ndërma aktivët superiores. Kështu që unë kam përshtyrjen që Laçi do të jetë aty do. Do të ketë edhe një ngjeshje të kalendarit Ervin, sidomos duke u futur edhe ndeshjet e Kupës së Shqipërisë në mes, pra do të luhet në mesjavë dhe në fundjavë. Edhe prapë mesjavë. Me datë 1 dhe 8 shkurt janë ndeshjet, po është Kupa. Kemi çiftet Beslidhja Flamurtari, Laçi, Skënderbeu, Teuta Vllaznia dhe Tirana Kuksi. Për ta filluar me Teuta Vllaznia është një ndeshje që në base edhe do të flasë shumë për Teutën. Do të flasë shumë për Teutën, sepse Teuta të paktën i ka sytë e Kupa. Edhe Vllaznia. Ke preja është e Vllaznin, sigurisht. Pa diskutim. Edhe Flamurtari duhet të kaloj Beslidhjen. Po Teuta, do më thënë, të paktën objektiv kryesor ka Kupën e Shqipërisë këtë sezon. Për mendimin tim, objektivi kryesor i Durrësit është mos bjerë nga kategoria. E marim mirë qënë që Teuta do një rritje.
Dakor pra, po... Se nuk e futa vllaznin... Po, po kush do njohë Ironje? Ja, të... Se aty jemi, po... Aty jemi... Një ekip do të asoqërojë Korabin. O Vllaznia, o Flamurtari... Laci. Po, Laci ka bërë breje... Ka bërë breje... Kërëzdojnë, do... Pra ndaj, dërën... Ta pëlqenë neve. Që të thuash... Vise kam kjo një gjerë në Laci. Më do më duket... Që të thuash që Teuta ka objektiv kryesor ka të për më duket pak... Oreks shumë i madh. Për mendimin tim do jetë sukses që Teuta të qëndroj. Qëndroj, po. Duhet qëndroj, do. Normalisht. Duhet qëndroj, un jam tifoz me Durrësin që qëndroj superiore. Dhe kjo përballja me Vllaznin, sepse të dyja e shohin si ndoshta mos kapin Europën, ëh, se nëpërmjet kupës po. Po kapin Europën për të thënë lek. Është vërtet. Për të thënë investime. Dhe lojtar në katën e verës, si do të si shikon një sezon tjetër më me shumë oksigjen e tjerë tjerë, por kryesoria është mbjetesa. Mbjetesa dhe dëgjoj, këto ne jemi të vetmit ne jemi të vetmit kampionat në Europë që kemi një ndërprerje kaq të madhe. Ndoshta kjo nuk i shërben në përshtypjen që nga forma, nuk e di, do mund të ishte një profesor që mund. Dhe pastaj nga kjo shoputi filloi me dyrën javë. Po, do ne ka një momentin që se kampionati fillon shtator. Shtator ditor, nëntor, dhjetor që merr kulmin futbollisti dhe nga ana organizmit të gjithë i bën një shkëputje një mujore. Edhe Gjermani ka çik këtë gjë, por se kanë anglezët e tjerë, ose italianët që kanë, spanjollët që kanë etj etj. Dhe tash kjo ngjeshja, siç u bën ngjeshja në fund, nuk kanë takat këto tonët, po ta them në popullor që kushtet i kanë shumë të mira, shkojnë në për Dubai, në për të vëllë tjera për stërvitet. Jo, Dubai nuk shumë. Jo, po themi Spaj, ku shumë Antalja, dakord. Nuk kanë takat të lynë të mërkur të shtunë, të mërkur të shtunë, se që do lynë të shi? Dy qiftet më të forta në kup janë Teuta Vllaznia dhe Tirana Kuksi. Kam parasysh se Besnida dhe Flamurtari, Besnida pjesë kategorisë parë dhe Flamurtari në Super League, po ka gëzonte formë mirë dhe Laçi Skënderbeu paktën personalisht e shoh Skënderbeun të favorizuar. Pastaj fusha tregon gjithçka, por dy çiftet janë në Teuta Vllaznia dhe Tirana Kuksi. Tirana pa marr mirë veten nga humbja në Durrës, detyrohet të ketë një përballje tjetër me Kuksin. Të paktën me skuadrën që për momentin është në formë. Tu nuk e bes, edhe këtu kene nuk e besoj të ndodhin ato që ndodhin në kupat e Anglisë për shembull që dje u zhvilluan edhe pardje, kupat që eliminuan ekipe nga më të forta nga kategoria 2 edhe 3 edhe 4 edhe 5. Nga pardje të shtunën. Po. Tottenhami me 4 me 3. Janë në takime. Liverpooli u mund brenda. Po. Pardje të shtunën. E Tottenhami me zi e kaloi. Po. Me 4-3 domun. Këtu kene nuk ndodhin këto zakonisht. Ka këto raste të tilla. Dëgjoj pa mlezën që eliminoi Partizanin. Tashi që do lymë me Flamurtarin. Po, Gjile Rukës po thoja që ka eliminuar Bureli Tiranë në kupën. Po, Bureli Tiranë, po. Domthonë, e thashëm 88-ën. Domthonë që ndodh, u fitoi 2-0 Bureli, u raf 1-0 në shkrim me ekipin Tiranës që me Agustin Kolle dhe kompani, kupton? Ka qenë Tirana e madhe. Kështu që, po, edhe Bejoto u eliminua, ka dhe raste të kësaj natyre. Po them që Tirana ka probleme më të madhe se gara psikologjike është dobët në këtë moment. Vjen në moment jo pozitiv. Në rast se Kuksi do bëjë një tërheqje nga kupa, nuk e di ç'të lloj taktike ka. Jo, bilës e kundërta. Ai do të marrë dy trofe. Ata vjen ata i Gici thot, fa bilet dëgjova, nuk e di se si, tha që do luftojnë për dy trofe tash, të dy pa diskutim. Kështu që kjo është për të dhënë moral ekipit, se ndonjëherë edhe vet personi që shpret e sheh mundsinë që nuk i ka. Po për të dhënë moral ekipit, po mos kalojmë edhe këto pjesë të tjera që manovrime që bëjnë me ekipet që un po të lek kupon ti merr aty këtu s'ka këtë moment në këtë lloj faze. Është shpejt ndoshta. Ka ndodhur Partizani Laçi me një ekip tjetër. Është akoma shpejt kjo. Është akoma shpejt. Albano? Atëherë, për sa i përket kupës, kam përshtypjen që të gjitha skuadrat që në fillim të sezonit synonin Europën, synonin një nga tre vendet e para, pra synonin Europën. Momentin që shikuan në veten që ishin larg tre vendeve të para, pan kupën si rrugën më të mundshme ose më të shkurtër për të arritur në kupat e Europës. Duke patur parasysh dhe këto kalendarin e ngjeshur, pra mërkurë, shtunë që kanë ndeshjet, nuk e di, do të jetë ndeshje shumë speciale për sa i përket edhe ngarkesës që do të kenë skuadrat. Filloi llogaritë këtu një skuadër që nuk i mban dot të dyja, do të lëshoj pak të njëra për t'i dhënë forca të tjetrës. Pikërisht mund të jetë edhe kjo pjesë. Kështu është. E vërtet ndjet edhe kjo pjesë. Duke patur parasysh që kemi edhe dy tashmë është ngushtuar situata dhe kemi dy ndeshje me katër skuadra të Superligës, pra Teuta Vllaznia dhe Tirana Kuksi. Shikoj shumë Flamurtarin me këtë formë që e pash
dhe po të shikojmë ato mungesat që do të luajnë me Donjecën, kontra në Dani Alves etj. Flamurtarin, Beslidhen nuk e diskuton, e shikoj Flamurtarin si kandidat potencial për përfitim e kupës. Po, është vërtet Flamurtari dhe ka një mundësi vërtet mirë në përmjet kupës si Flamurtari të kap diçka, të paktën për në Europë. Dhe a fillojnë Robert llogarit këtu në kuptimin e mirë fjalës, jo llogari pazaresh, kur e thon, po llogari në kuptimin e mirë fjalës që mbas 4 ditësh vjen kampionati, pra java e dytë e fazës së tretë, ku nuk mungojnë dhe ndeshjet e rëndësishme, ku më e rëndësishmja besoj se do të jetë dhe më simpatike si ndeshje është Flamurtari Luftëtari. Mendo se jemi në kemi hyrë në llogari tash i serioze. Po unë mendoj që thempth, mendoj që s'do ketë llogari edhe këtë javë, kam përshtypjen në momentin e parë. Jo, ky gëshetim i bën pak ky gëshet. Jo, këtu e kam për shkak po flas kot. Flamurtari mund mos të ndikoj, unë them se do vazhdoj në Kupën e Republikës fort, le ta ketë edhe me Gjirokastrën ndeshjen tjetër, po them se e pret në Vlorë. Është çik e euforik se edhe luajti mirë, luajti mirë me Korçën, siç u tha. Edhe e pret në Vlorë ndeshja edhe se besoj ti shpëtoi nga duart, sepse edhe me unë mora vesh edhe me Korçë kishte përfunduar edhe muhabete, domthonë të acaruse në fund të ndeshjes nëpërmjet kapitenit Flamurtarit. Po ka pasur. Etje ka pasur probleme të kësaj po me Latifin. Dhe kështu që them se nuk do ta lëshoj Flamurtarit të gjithë s'do bëj llogari, po marr rastin e Flamurtarit. Tirana nuk e besoj them do të bëj atë si thua se rehabilitimin për vendimin tim me do të arrij një farë rehabilitimi me Kuksin, të bëj një futboll pak ashtu të vi në Shina si ekip. Po jo që të do mundohet patjetër dhe të kualifikohet, nuk e diskutoj këtë më vetë, domosë elementët i ka tira, nuk se si ka. Por që nga ana psikologjike Kuksi është më lart dhe që kërkon atë gjithë Arvini, i kërkon dy kupa të dy trofet. Kështu që nuk them se llogaria do filloj që këtë radhë kam përshtypjen. Mendoj unë. Do të jetë pak më pak më vonë. Edhe kop thjesht për të bërë një kështu se ngeli më ardhosa për ata tifozët e Durrësit. Lëdas pa përmendur pa dashje, më kujtohen tash edhe dy të famshëm po themi kështu. Portieri Telicico, ka qenë portieri i famshëm. Në kohën që kishte shef fjet topin Kavaj dhe Teli Cikon në Durrës, ishte ka qenë derbi Kavaj Durrës, ka qenë e fortë. Por ka qenë portier të kontares, treshja topi Cikon dhe Mikeli Angu, ka qenë treshe e portierëve më të mirë tanët. Edhe një petrak ekonomi i çdorbek shumë shumë i mirë. Qofte Neptun Bajko, që u nga Partizani erdhi luajti në Durrës shumë vite. Petrak i trajnerit. Po, po, gjithë, po, ka qenë lojtar. E kujton si lojtar. E kujton si lojtar dhe vetë një trajner të famshëm, pastaj nga emri që kishte që mori dhe Neptunin, ishte Refik Resmia i Partizanit që ka qenë si thuash një mesë në shekull, ka qenë trajneri i Durrësit me vite që e ngritë e bërë. Durrësi ka qenë një ekip, një qytet edhe një që e donte futbollin dhe doni vetë të tjerë. Edhe do futbollin. Edhe do futbollin. A që po të emri një ndjekje dhe kampionat italian, dursakët i ke këshu jashtë masët të... A tjetër ka qenë... Që i ka një bazë. Ka një bazë. Albano, për të mbilur me ty, Albano, ti e trajner i skuadrës të futbollit të femrave të Teutës. Tashmë Teuta të në fundjavë arriti edhe një sukses në Kupën e Shqipërisë që mbriti në çeri finale. Si shikon Teutën e këtij sezoni? Pra, a mund të heci në Kupë dhe si shikon tre rivalet e tjerë? Atëherë, për sa i përket Kupës, ne kishim ndeshjen turin e parë, pra kishim me ekipin e Dajtit të Tiranës. Ishte një ndeshje e vështirë, sepse siç edhe nga rezultati shkoi me penallti. Shkoi ishte 1-1 dhe shkoi me penallti vetëm me 11 metra pra fituam. Kaluam turin ku presim një skuadër jashtëzakonisht vështirë që është Vllaznia, kampione sigurisht e dy fishë të kampionatit dhe kupës për sezone me radhë. Kështu që për ne do të jetë një ndeshje ku mund të fitojmë eksperiencë më shumë. Pavarësisht se ne do të japim maksimum siç japim për çdo 90 minutash që takojmë skuadra ndryshme. Për sa i përket Teutës këtij sezoni, apo rritet pak Teuta sepse vjen është një skuadër shumë e re në kuptimin e sapo krijuar. Sigurisht është vetëm viti i dytë dhe nëse do të referohemi tabelës klasifikimit, të shikojmë një rritje në krahasuar me fazën e parë të vitit që shkoi, sepse tani ndodhemi në vendin e 6 nga 10 skuadra, dikur ishim në vendin e 9 nga 10 skuadra. Qose mund t'i referohemi pak kësaj, por duke qenë unë trajneri dhe duke parë më nga brenda ekipin, unë shikoj rritje qoftë nga mosha, sepse kur e filluam vjet ishim me një moshë fare të re,
sigurisht jemi një vit më të mëdhenj në mosh, më të rritur në mosh, por edhe një vit më të përgatitur teknikisht apo taktikisht për nevojat që kërkon futbolli. Po kampionati kur fillon në Albano? Kampionati direkt pas përfundimit të kupës, pra diku nga fundi. Pra do një fitusin e kupës, pasaj fillon kampionati. Sigurisht. Atër, kemi mëritur në fund të këti emisioni, besoj se sa kishim mundësi e zauruam diçka lidur me javën e partë të fazës së tretë të Superligës që nisi të shtunën. Unë falenderoj të ftuarit e mbrëmjes së sotme, Ervin Bakun, Robert Rucin dhe Albano Doracin. Ju falenderoj dhe ju të nderuar miq që na keni ndjekur, unë ju lë takim në emisionin e radhës, deri atëherë natë mirë.